Duke qenë se, siç e tham, tetori është muaj roz, ne tani do të lidhemi nëpërmjet Skype me senologen Edlira Rehovica. Përshëndetje dhe mirëseerdhët. Përshëndetje, mirësoj gjeta. Atëre, si mund ta kuptojmë kur dikush ka shqetësime dhe kur është momenti i përshtatshëm për të kontrolluar pranë mjekut? Pasja e çdo shenja normale, e çdo malse ose diçka që më përpara nuk ekzistonte te gruaja, gjatë palpimit ose prekjes normale të gjirit, duhet ta shqetësoj gruan dhe ta bëjë të drejtohet tek mjeku. Ka disa shenja dhe ne përmendim kemi përmendur shpesh edhe gratë tani më janë goxha të sensibilizuara, për shembull. Përveç se prekjes së masës, edhe lëkura e ndryshuar, futja e kokës së gjirit brenda, prekja e një mase jo vetëm në gjip, por dhe në sjetull mund të jetë një shenjë treguese që gruaja ka nevojë për një ekzaminim, edhe për një ekzaminim më të detajuar rreth gjirit. Dua të theksoj këtu që jo të gjitha masat që ne prekim në gjip janë me domosdoshmëri kancer. 70% e masave që preken në gjia me natyrë të mirë, me natyrë të mirë. Po pa tjetër që kjo nuk do të thotë që gruaja duhet të rrihet qetë kur prek diçka të tillë. Ku duhet të drejtohen të gjitha gratë dhe vajzat të cilat shfaqin këto shqetësime? E para gjë është vizita ose konsulta me mjeku senolog. Mjeku senolog është një mjek kirurg me profesion kirurg, që bën edhe ekot e gjirit ndër të tjera, nëse nuk kanë mundësi të drejtojnë një mjeku senolog, mund të zgjidhin një mjek radiolog për të bërë ekon e gjirit, dhe është mjeku radiolog pasaj që i drejton të kirurgu, të mjeku senolog për të vizituar dhe për të vazhduar me florin e diagnostikimit. Cilat janë në moshat më të rizikuara dhe cilat janë disa nga shkaqet që mund të çojnë pikërisht në këtë sëmundje? Vetë mosha është faktor risku, që do të thotë sa më shumë kalojnë vitet të gruaja, që do të thotë pas të 45-ave, shpesësia dhe probabilitetu për të prekur nga kanceri i gjirit të rritet. Nuk ka një moshë specifike, për shembull aktualisht unë tani sa po kam parë një vajzë 21 vjeçë me informacion shumë të dyshimt në gjirë që i kam rekomanduar biopsinë. Kjo mosha 21 vjeçare për shembull është një moshë që bën përjashtim nga mosha, do të thotë nuk ka një moshë fikse. Megjithatë, rritja e moshës rrit edhe mundësinë që ti të kesh një patologji maligne. Ndër të tjera, ndër faktorët e rizikut që mund të përmendim, sepse kanceri i gjirit duhet të theksuar që është një patologji multifaktoriale, do të thonë ka shumë faktorë që ndikojnë edhe që rrisin rizikun për kancer gjiri. Një përmenda moshën, një përmend edhe prekjen ose genet pozitive, pasjen e geneve pozitive, përdorimin e kontraceptive oral nga goja në mënyrë jo të rregullt, jo nga një mjek të dhëna, jo pa përshkrimin e një mjeku ose për ginekolog, por të pyra në mënyrë fakultative nga vetë pacienti. Keq ushqyerje, pa tjetër jeta sedentare, duani, alkoholi, të gjitha këto janë disa nga faktorët negativ në shfaqjen e kësaj sëmundje. Si mund të parandalohet rreziku? E vetme gjë që parandalon është diagnostikimi i hershëm. Do më thënë, nëse një femër gjdo vit bën ekon edhe vizitën, presupozohet që gjdo patologji e dalë brenda këtij viti është patologji e trajtueshme, edhe si kur të jetë kancer. Që do të thotë, nëse femra vizitohet rregullisht, bën një skenar të rregullt të vizitave, qoftë me mjeku senolog dhe qoftë me ekografi, brenda vitit, nëse shfaqet tumor, ne kemi mundësi të diagnostikojmë dhe ta trajtojmë me mënyra shumë pak invazive. Pikërisht, çfarë metodash trajtimi ekzistojnë për këtë sëmundje? Metodat e trajtimit varen edhe nga shkala e se sa e avancuar është tumori në momentin e diagnostikimit. Që do të thotë, varion ka një spektrum të gjatë. Nga një kirurgji minimale, që do të thotë heqja thjeshte masës me një kupë gjiri, rreth e përqark masës, deri tek heqja totale e gjirit. Do më thënë, sa me avancuar të jetë rasti, sa më vonë të ketë ardhur gruaja, kuptohet që dhe mundësia e përdorimit të kirurgjisë radikale është akoma më e madhe.
Edhe një pyetje të fundit, si mund ta mbështesim ne fushatën për të nxitur gratë të kontrollohen dhe të kryen mamografi më të shpeshta? Pikërisht duke, jo vetëm në tetor, do me thënë unë mendoj edhe mbështes fort idenë që nuk, të për femrat duhet jetë tetor çdo muaj. Do me thënë çdo muaj duhet të ketë një hapësirë qoftë ju në media, qoftë ne si mjek, që t'i japim mundësinë grave dhe t'i shtymë që të vinë dhe të bëjnë diagnostikimin, të bëjnë ekon, të bëjnë vizitën. Jo vetëm në tetor, sepse është tetori kjo grulli madh që marrin të gjitha. Shikojnë kudo fjongon rozë, në përlajme e në të kërisht të gjera, por më mendoj që 5 minuta në dit, një dit në muaj, gjdo muaj, pa tjetër që duhet të dedikohet këshillave dhe shtyrjes së grave për të ardhur dhe për të vizituar. Zonja Rehovica, ju falenderoj që ishit sot me ne. Falenderoj juve, që të mirat.